Firme. Lá perto. Se tu é com mais gazeta. Pre. O outro estou. Mas. Mas tona. Mas tona te a espia se higog. Espia moda? Se tu cuja mona, pa se cuja mejor. Po çop po spesh ato. Ë. Nuk e ki kërkat. Jam tani kom. Po ne, ne ko ka e. Treti në kartë ka ne. Okay. Mos ti vrit, mos ti vrit se treti në kartë është. Sëm ka livrit, jo, më të e pëjqë të së tërë. E pa jo, dy vetë, e pa... E pa dy pluma një unë. E pa shu, atë atë jafus. Bravo, edhe një e pja. A shkoj që i? Sot ka dalë shumë janë e. Po bërë shumë i ka dalë shumë? Ha? Tu si nana, ha? Nokër. Po ti por dyt. A e myte? Dyt shku. Ka ti por ai dyt bas kët. Ku dush, ku dush. Si e kum pa cuc. Ka marr vu lypi se dek janë nelt iki krejt. Si e kum pa cuc tu nelt, kështu tu livrit ka dalë. E ka ardhën që ta bas kët shpejt. Ik stërsha, do në kush. Po edhe që i që kanë, kanë farë snoj, bja farën kote shi. Es kje es. Qo në dusha kanë? Po, da të. Këshirë, mos po vjen dikush nga tretën, a him? Nelt? Po, ba të këllë se këtës. Po i bim nelt, krejtë edhe po këshirim. Mami diskis kisha shkune, sash. Dhe në sa kena asi. Ja, valla, mërë batë këve që janë këshim njësë qështu ma rëzik për vetëm. A, sine, që deshta me thonë, është ma mirë me shku ka hospital, a tona me ybë në të kodrë. Shkojmë. Nuk marion, së t'i kumë. Vishë hadë të rrim bashk, të rrim ofër. Po, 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 po. Do t'ofër. Me a që morë pen killer Red Bull? Jo. Dy e këtëri kom. Që ku të dropej, që ku të dropej, që ku të dropej. Dropi, dropi, në në shtë. Dropi, ja. Në të dhe. A. Në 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 shtë. Dhe. Unë e kom kages jepi. I dhash më në. Jepi edhe që tosë, unë e kom 3 penkilera një energji. Moj, moj, si s'kom vetë, 2 penkilera një energji kom. Edhe 2 med kita. Për njerë jo mje. Moj, ori, nëse nuk të vynë vendi. Jo, jo, në primë që shëtë ato dhynë. Por hinë akcion e pinë, ja, dhe... Nëse sa është kërkoshtë. Sa është e bo me lutë, baske. Qërë first aid, Red Bull, bullet loops për karabinjarë. Open season. Everything is clean. Rruje veç pa kore? Alla ila mës mës qërët qka të gjithë ta dash një teme. O atë ne e ste për nën ti. E mur karelin pasha zotën. Ama x4 në bëtës ki kush e ko një x4? Valla unë veç një e kom bëtës. Këpag x4? X5 në edhe në. Jo, hajt për më veç dhime një x4. E kam edhe një po për më vynë. Që mërë një batski, që është të sanë, ju kërinë punë për... Veç ka dalë, unë e më të nejtë të këshyrë. Ha! Ska dalë, ska dalë. Koko! Koko, batski! Ani... Pia marë që të snajpë unë e pra. Që është që kam pruni. Adrenalin pas ka pas. E pare ka pas ka në... Ku? Ku? Shëtë këtë njoni po, të është të cëtë sakë nuk ti. Merë një energji, më se dhe një vetën pa energji. Ku ari? Shëtë që të njoni për që një dëve, patë, qërë batë që... Shëtë shëtë petë një minutë? Ku mërë? Gaga, qka? Jo, zemër, së përsho. Shka dhe i posh, mërë, mërë. Sniper. Jo, mërë. Qështë për sniper, ekstendër, blatë.
Extended për, për këto? Ky për sna e për ato liv, ti thuj për sna e batski. Që një 120, offer. Ku, ka dollë? Shkoj 105, të nërte. Në e të shku në kodra. Që tje, që tje në tu... Ma mirë mu këthuj nga ka e nga kona. Ma da për më do këtë po batski. Kështu, kështu, Gago, që që tash që është jena ma mirë me shku. Se që tona njerëzit jënë. Këto na e dim se e kena veç një me pagi. Ka ka gjyjt dikush ty? Jo, po pisa ty të gjyjt ke kjo. Qa jem të e fon një. Gjven, gjven. 65. 65 të në gjitë për pjetë. Ku mërlo pesha 65 ti? Që janë gjerë një? A, kotra mundit është. Hate kako. Hate se edhe shtu pëndini. Që kjo që me qëtë bagi që të ndalë, a? Mhm. Prejta shku me thonë që të në dika mundë, po. Po, kena ku me hinë rrët mirë aty, së? Ba... Kena rrët? Vetë në basë të basë të në, në basë të në po shkuem. Në basë magazinë e me shku. Pe ku e gjëtë gjëtë abatë s'ke të na? Ata e ma për para në të gjëtë. Da, nisu e nisu. A, e në zonë në magazinu. Që direkt në magazinu është, bravo. Shkoj, shkoj. Bravo. Zgjunaj më për jetë. Ini... Do të me inë magazin? E tash. Qa një pesho? A po dini ku janë ej? Një pesho jën... Qa dheqë, i kodër, dy janë. Një e kom po krejt në gjash dheqë. E, jo në kodër për ato magazina për balë që i kena. Ka që e që e ka gjunë më bunë. Cëllë magazinë? Njoni e me gili e. Te qëto dy shpijan të edhe qëto. E tac. Ka ka që shka lirrit se ka të fundit a? Ka është baski? Të smoka, veshë smoka ku është e bume. 30 sekunde i kem. Veç del qëto në këshirë më s'kojnë. Unë e më apër. Më s'kojnë dikush. Qe, qe, të shpijat baski. Gag. Nel të poshtë. Dhe poshtë, ka t'i parë. Ku të nga? Tjetë, tjetë, ku jenë përpara aty? O, ka, se pas nga pa... Rruvi se kena edhe një përpara. Një aty. Po do t'u gjujtë, bërëm. Qe për isho përpara në 130? Ka o që këtë shpia? Një kena south-east. Ka dole sot. Ka o këtë shpijat, Batski? Se jem të këshu për së ka dhe... Hinë në djathas, që ku janë të gjash dheqë, mas... A përshe? Të reti ko ka ofër neve, që tu? Andrzeja, një? Që ku janë këtu, në Batski? Një, në? Shkun dyt, edhe njëk. Majt kem, batski. Pa dole. Gjardet. Edhe dyën. Që shla? Në tim jën, batski. Njën në tim, pas përme njën. Nesa, ta duhet më ardhë ka ne, Batske? Po.
Veç rujeni. Qa dojt? Veç rujeni pas. Wow. Veç rujo. Qam? Veç rujo. A ki smog? Mbaj ari, mbaj... Në të rezi. Ku a mërë vëllo qaj? Ku e hajmë? Shkaj, shkaj aj. Një shkaj edhe një tjetër tash duke kërkon. Shkaj aj. Që mas gurit e tjetëri? Mas gurit qëtu në 7-10. Shkaj. Shkaj. Chicken, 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 fikin. Noise, noise, noise. You both noise, mirë.